Mishte radio televizionit art është nderi dhe knatësi të jem me mësafirin e njohur tashmë në përjetë sociale dhe një aktor i ri, një model i ri, një mister i ri dhe gjithë shka i re mrena radio televizionit art është kam nderi dhe knatësi parametjet Lulzim Jashari. Mirë mrama Lulzim, qështë e? Mirë mrama, faleminderit. Lulzim, ti je mirë me fotomodelizëm apo me modelizëm dhe kam dëgju se ti ke qenë edhe Mister Kosova 2017, apo? Po, ashtu. Po, planet e juaja për në të ardhmen, apo gjatë vitit 2017, 2018 dhe 2019 janë kanë bujë dhe na për rjetët sociale dhe na për radio televizionet ndryshme. Si aktor, si model dhe shumë videoklipe. Tashtë kina pa në videoklipin e fundi që po ban buj në aporjetët sociale, cëli ishtë taj? Është një këngëtore nga Gjermania, është me prejordën nga Kroacia, e ka realizu videoklipin në Kazino, Katja Krasavic, tjërët. Po, tashtë po ban a e di që ka kalu miliona klikime, tashtë lulli më thirë ty aktor, Mister, apo qka më thirë, se ke bosh shumë profesionin në kone fundit? Po me qka të mujna me shku për pora. Bravo, që planet e ju e ja për vitin 2020? Me arrit sa ma shumë, e me punu sa ma shumë. Bravo, për të rrit një inspirim? Ju kësha lut me punu sa ma shumë, mës me nolë profesionin që e kanë ondër me bo, se gjatë gjithë kohës kanë me arrit ato ku e dojnë. Bravo, hajde një këzuar për gjithë shikusit e radio televizion të atë. Zuar.